Drejtoria e Policisë Tiranë, Drejtoria kundër krimeve të rënda në Drejtorinë e Policisë së Shtetit, në bashkëpunim me Prokurorinë e Rrethit Gjyqësor Tiranë, në kuadër të operacionit Patriot, pas hetimeve intensive, zbuluan, dokumentuan dhe arrestuan autorët e Tiranë-Rinës. Dy grabitje ndodhen në 3 dhjetor 2015, ku sulmua me armë eskorta vlerave monetare Rogat Security në aksin Tiranë-Rinës në afërsi të qafës Kasharit. 9 shkurt 2017, ku sulmuan me armë eskorta vlerave monetare afër Universitetit Epoka. Pas veprimeve intensive hetimore, informacioneve të marra operative, provave shkencore të mbledhura nga kësi, oj implikimi i të paktën 6 shtetasve të mposhtëm, në të dyja këto ngjarjet. Fation Gjiu, 33 vjeç, lindur në Lushnjë, Gjition Memlika, 31 vjeç, lindur në Tepelen dhe banues Tiranë, ishte efektiv në forcat ushtarake. Neim Avdulaj, 28 vjeç, lindur në Vlorë dhe banues Tiranë, ishte ushtar profesionist në forcat ushtarake të Zallherrit. Ernest Kupa, banues Tiranë, vlera monetare të konsiderueshme në valutën pound, dollar amerikan, kanadez, australian, euro dhe lek shqiptare. Kartmonedha këto të deklaruara në transportet monetare të vlerave bankare. Është provuar tërësisht mekanizmi dhe roli i gjithë dyshuarve të përfshirë lëvizjen e eskortës, vëzhgusit dhe personat që kanë kryer goditjen me armë. Grupi hetimor vijon me intensitet punën për identifikimin e personave të tjerë të mundshëm të implikuar në këtë ngjarje, por edhe për zbardhjen e ngjarjeve tjera kriminale. Gjithashtu, po vijon puna për dokumentimin e grabitjes 2015 në një bankë të nivelit të dytë pranë stacionit të trenit. Operacioni policor po vazhdon. Falenderoj qytetarët për besimin.